Ta qeveria është duke ndikuar në ndërtim narracionit. Jo, qeveria dhe ky ligjëgjykatës speciale që është në fuqi nuk e ka krijuar një mekanizëm që e kontrollon dhe monitoron performancën e gjykatës. Qeveria e Kosovës kur ka pushtetjetër, shkretoria e gjykatës nuk i raporton kërkuina. Gjyqtarët nuk i raportojnë kërkuina. Domthonë nuk kanë këshill gjyqësor që shkena na. Nuk kanë këshill prokurorial që shkena na. Zoti Samakiçi, ata u desh para me bosë amendamentin kushtetues me bota. Po mirë, po çata po tham. Çka është çështja e krys mundet as çka çeveri? Ja, ja mundet çka çeveri me kriju mekanizma me detyru me një amendament të ligjit me themelu një këshill gjyqësor apo prokurorial që shiko krejt veçantë, ajo. Pse thot çeveria është duke ndërtuar narracion anti-UÇK? Po, për arsye se e gjithë kultura publike, mendimi publik në udhëheqjen e qeverisë aktuale është anti-UÇK. Pse? E keni po për shkak ka pas edhe ligje që nuk i kanë përfshirë të zëm të poga minimale. Ma, është çështje tjetër. Po jo, nuk ka çështje tjetër. Jo, kot bëj gjithçka. Ju shihni gjithçka të përmbledhur. E gjithë narracioni politik është anti-UÇK, anti-vlerave të UÇK-s dhe kjo ka ndikuar në shtatë të ZPS-ja të jetë më agresive. Është vërtet. Edhe që është jo transparent. Po saqërisht ai Recep Selimi që është atje, ai është dhaj është krejt anti-UÇK ai, që mendon njëtë si kjo qeveri. Atë kjo për një me është aq e ulët. Me një gjitë emna dhe kësi epitete që të kam fajt të tjere dhe nuk i jep kontribut as pak temës për cilën po bisedojmë. Me kryu se kriminisit s'ka shku me vizitu, bro. Se s'ka shku me vizitu. Me kryu mekanizma të ri të kontrolin dhe gjykatës speciale nuk mund është ashtë se është muhabet i mshelut. Dë vetë minë sen, qka ke mujt me bo, që se shkojnë në nivelin politik, është kure ke bon fillim, me pos parasysh ja, më ne amandamentam. Ska ki që do të qësime mujtë me kontrolu. Se se ka vizituar Recep Selimin, kryeministre. Pyte. A e ko shok? Pyte. Jo, po ashtë anti. Ashtë anti. Sa ti, a e ko për karrierë politike me ne të mrema. Zotis Makiqi, na mujna mindo opinionit këtu, jemi vendi jo, ashtë narracioni anti-UÇK. Edhe qeveria është anti-UÇK. Ashtë mendimi ju, sikur është personal. Ku është narracioni? O i gjithë debati publik. A di që po ta komendë sot, kur kesh në media, e kesh shu kush një qësi militanti kur më zdoj haqia për i burgu. Po pse mëre kështu pa, përshet që kjo helë, që kjo tendencë me akuzu publikun që është kunder ushtrisë vetë shlimentare edhe kjo është i damshëm. Më është manipulu, du më dhe publike ko ka budal, grejnë për une, nga qeveria. Qot, qeveria thot, hajde kundër UÇK-s. Pa ka qenë mërë këshiltari i kriminisit kurte që ka thonë, UÇK-ja ka kry krime. Kush ka thonë? A ka qenë? Qysh ka thonë? Shkelzen në gosh, atë që ka mërë? E ku është taj tash? Qakoli dhe ku është taj, ka kryu pasujaj, ka kryu me ndim. Ate mu kopë kësi, jo se jam ko normal kur këmë deklaru une. Je, nuk është ashtu, ka qenë qëntarë këmë minizit, do blerim. Kjo, po jo brese nuk është e vërtet. Kjo është mund të jetë mendimi jytë. Kjo është mendimi jytë. Kjo është mendimi jytë. Jo, jo, qka ka folaj. Po këshiltar ka qenë i kryministrit. A është mo ka qenë, a i dullë për atë punë që deklaroj atë punë. Po krijoj pasuja. Edhe ka po ka pinë që ka deklaroj atë punë. Edhe ajo nuk qëndron heq. Po në që se shfrytëzohet politikisht, mu ju në gjitë një shenjë qeverisë, që ko ka kunder, edhe po kontripojka. Qeveria është anti-UÇK aktuale. Opinioni, qeveria aktuale. Aktuale, po ashtë. Mu ndërtu opinioni anti-UÇK, kjo për një me ushtot një kërë. A është kjo qeveria anti-UÇK, Qeriçi? Po tash unë personalisht... Ja, po e kje, tu e hapëm një debat. Personalisht nuk e kësha thonë që nështë ta unë anti-UÇK, a ka punu për... Me vizetu për ministri, a ka punu për lerat e luftës... Ka mujtë ma shumë me punu. A ka punu ma shumë, ma shumë se qeveri tjera për lerat e luftës ju, veç ma pak. Nuk ka bo. Ma është mi aftushëm që dhe se s'ka shkuar të vizetoj që tu e kështë anti-UÇK, a së është pak e ashpër të Makiqi? Po, jo që kishë bëhë mirë, po, kryministri Shqipëris ka morë iniciativë me prish raportit të kërëtit në asamblejë. Nuk është tendencioze. Tendencioze. Problemi është me u përzi. Nuk është tendencioze. Oshë me ngrej pojena politikë në gjithë të kjeta. Tri aldit ka shkën greqika të kutër e qëtë cilime. A vëtë, për s'ki kur lajë është ngrit në bi... Pas ka thonë njëndi që kanë gjithë tani. Në bi sakrifizin e Recep Selimit është ngrit. Kush? Albin Kurti. Jo, është edhe nuk çka ka të bëjë me po. Apo e mendim politik apo? Jo, bra kjo është. Çta din? Çka është domethënë kjo çka? A është anti UÇK kjo qeveri? Prej po po, se nuk e lam Qeriçin se Qeriçi gjymtyrti ka dhënë për çish më sa anti UÇK e ka emëruar në qeveri në pjesëtor të gjimnaz. Po tani ta dëgjojmë Qeriçin. Rexhan Hog, ai ka emëruar pjesëtor të qeverisë një ish antar të Jugoslavenska Narodna Armija, qështë qështë të aja? Kushtë është e? Zdi që ku marru që këpajmë njën. Por këtë e ke fjallë?
Albin Kurti ka emru në qeveri njërkator të armatës Jugoslave, i cili ka punu në financa në vitin 1998, kur është të lëmu familia jashore. Për këj ke fjallë të zëtri? Nuk këmë këtu e temri. Po tani... Ka qenë në media. Je vëtë që asë dyqës është. Po flasim tani... Po je vëshë me kalëzdu që ashtë i anti UÇK. Anti UÇK? Po qëri që hajde... Po argumente sa dush. Unë nuk tashë i kemi posë këtu kanë qenë debotën me zveti politike edhe kanë qenë ngarë politike me zveti edhe... Edhe avokati këtu fut pak në beti politike. Normalisht kur jenë ngarë politike ki edhe se një mos pajtimen me zveti me akuzat të ndryshme. Po me thonë se kjetë qeveri ka bon është ta ma shumë, më ne thashe dhe ma heret, se di sa mështjelle, se ka bon ma shumë për vlerat e luftës, gjatë soj për ju dhe sa onë shtë në qeveri, lirisht më thëmë ma pak. Ka bon më pak se tjera? Ma pak ka bon, shumë ma pak ka bon, sepse i ka nashkallu sidomos invalidet, cilët kanë posë probleme me proteza, pas saj, i ka përjashtu nga rehabilitimi që ka ndodhë ma heret, tash me ligjin për kategoritë e luftës, ne si invalid dhe si familje,